Don Leonardo i pa redaktuar. Lexuesit ushtar të ushtrisë së vdekur tiranase, të një kryeqyteti të lindur të vdekur me kohë të mbrapsht, me vepra manuale, me bomba në duar si të tërbuar, vazhdojnë të marshojnë në për librari e biblioteka dhe në për skuta të fsheta si ushtri minsh halesh, në simpozjume dhe studime, kritike dhe akademike, nostalgjish, akademikësh të pshurëm. Me çizmet në fytin e artit të kulturës, me ndërgjegje të vdekur të salduar, me mendje zemër dhe në familje, në front, grusht bashkuar, ashtu si tash dhe dikur, janë të marrë apo të smurë, rënd apo rënd të manipuluar. Lexojnë dy illull të gabuar paralel, me bindje komuniste në thelb, diktatorin e çmendur me 19 vepra, fjalime pa sens, por ideologjike të shkruar nga sëmundja kolektive. E imponuar me dhunë dhe tortur, dhe vepra të shkrimtarit të lejuar, gjoja të ndaluar, por të përgëdhelur, por me heshtje pluhur syve të mjegulluar deri në miopi, dhe rrahur me thupër si një qenis zhjebosur, por i përkthyer, i redaktuar me kujdesin shtetëror banditesk në letërsin shqipe, nga një tuf njerëzish anonim në shërbim të çmendurisë të partisë shtet në artin real socialist. Lexuesit ushtar që hanin grosh, bashk me bukën e thatë dhe vepra, lëpinin buzët e njomora me ujë të sheqerosun dhe në krahun tjetër mbanin armë dhe kazëm në orgazm kolektiv. Lexonin me një frym gazetën Zëri i Popullit dhe librat me histori fitimtare të shkrimtarit Gjiton, ruso-frankofon, butafon të graduar generali letrave të kontroluara korrekt dhe spion i gradës më të lartë të shtetit komunist. Lexuesit tan ushtar me urdhër, vigjilent gati të vrisnin çdo talent të ri, të lirë apo mendim ndryshe, s'kishte me dyshje militantizmi, partia kishte vendos, lejohen vetëm vepra dyshe, diktator horr plus një shkrimtar i preferuar në borr, kronolog i sakt i së keqës, dhe populli ushtar lexues me bindje rrugë bolshevike shkryhi në baltën bulevardeske fshatareske me një ftesë në studion e pisët të generalit të ushtrisë të vdekur, edhe në kinematografin tru shplarse ku banë në roje lexues ushtar të vdekur, të gjallë, të kalbun. Turma ushtarake lexuesve besnik, me ndërgjegje të rënume qysh në lindje, me vepra në xhep në ara, fabrika dhe kantiere, në aksione me shall të kuq fatosa, pionere në armata brutale, dhe në mendje ngulitur edhe në rini, vazhdon të trashet në leximet deri në ngordje patologjike që edukoi nëna Bushtër, nana partie punës, pa gabime ortografike që dënonte me vdekje, jo të pastrit, në biografi e familje ideologjike. Dhe fama e rreme e shkrimtarit rritej në përbotën e lindjes së largme dhe të mesme, në përqarqet e erta majtiste ku pagunte dora e zez me gjakun e një popullit të varfër nga shtazëria ideopolitike e një eksperimenti, ku lulzon të turpi letrar me një figur hipokrite, krim mendafshor pa shtyllë kurrizore që vetë masturbohe në delirin artistik të mbështjellur me kopje të shëmtuara me stil, qëndrim dhe përmbajtje, me mistiken e një skuthi përfitues në rrethana dhe skena kriminale. Ecin botuesit ushtarak, sot kapter dhe oficer të graduar në zonat të minuara mirë,
gati të vetë hidhen në erë për illin dhe urdhërin e dhenë në për bibliotekat e librarit dhe kazermat me kontrole post-bloqe. Asgja mos të kaloi pa filtra sigurimi, si një herë dhe një kohë. Generali lexuesve të ushtrisë së vdekur, dikur me një disiplinë të hekur të parakalonte në bulevardin e turpit të kombit, me fëmijët e kriminelit për krah inspektonte turmat lexuese në vetë adhurim. Ndërkohë vriteshin e pushkatoshin trimat e fjalës së lirë. Ai zbzante si skuth, si u rithë ngrinte kartonin dhe dorë së bashku me diktatorin aprovonin prerje krenash aristokratësh, kulturash e mendimi. Çfarë sjellje brutale dhe bastarde, çfarë parandjeshmërie njerëzore, letrare dhe intelektuale, çfarë mizurie shpirtërore, çfarë race indiferente dhe ka emër inkuizicioni, por ka ky popull edhe memorie. Pastaj ushtria e lexuesve e varfër dhe e uritur për dije kapitullonte në gjethen e darkës me racionin e ditës, aty ku hante, lexonte dhe dhiste, por me racion dhe me talon, me leje artistike krijuese. Shtëpia botuese 8 nëntori botonte me sy çdo vepër të dy kollosëve çesharak në sytë e botës, diktator dhe oborr shkrimtar. Vendimin e koqe ishte marr lexuesit ushtar të pushkatonin pa gjyq të gjitha veprat reaksionare të nacionalizmit dhe lirisë së mendimit të qytetërimit europian dhe ata që spranonin a priori këtë gjyq gjigant doman. Vetëm një yll i lindur të shnris në qiellin e pisët komunist të Shqipërisë rrethuar me plumba dhe tela, me gjemba deri sa u shem për brenda kështjela prej rane dhe rrenash ideologjike dhe letrave të përshtira dhe falcu. Sot, përsëri lexuesit ushtar kanë pjellë fëmijë me vepra të etërve, si ëndra të qytetit të ngurtë, si mumja të mbyllura në sirtar, nostalgjik që kërkojnë rranjët e nanës parti, prapë prapë se ashtu janë gatuar me bindje të brumit të helmuar, të illë të gabuar letrar, që heq kambën zvarë në përlulishtet e gazetat mbetje patetike të Tiranës obskurantiste, rrëth koqës e diktatorit të kalbun, që mban erë të qebun të helun si stërvina, anës lanës, libra të zverdhëna nga jargët e çmimeve. Këto pamje artistike ofroi kjo vemje, krim dhe sekrete vrasjesh të njerëzve e artistëve të papajshëm, skuadra pushkatimi mediatik të rënduara prej kotësisë veprave me agent dhe armiq, me sajesa të ridhime dashurisë socialiste, me vrasje përdhunime dhe internime, parakalojnë me maskat e erta të grisura keqas, nga arnimet letrare historike të shumtuara prej dritës së vërtetës, por në kalon pas. Karikaturën e librave, kandidat të përjetëshëm që presin kohën e vetë, me shpata turpi e pabesia tiranase, t'ju presin kokën çdo mos pranimi të kësaj çorbe të servirur nga klubi sokakut të marrëve. Herezi i bërtasin herezi, po na godasin illin. Plaku letrar i pshurën me zor, jep një autograf dhe ripërtyp kujtimet, e ribotimet të teksteve të lavdis të lexuesve ushtar. Kështu është të dashur lexues të dritës, kur shkrimtari ngjan veprës dhe kohës së errësirës, koha dënon me këndvështrime satirike çdo shpirt me fytyrë të rreme satanike. Gaston Leonardo, The End.